Të Dervishi, sërish tek balkoni duat mbetëm. Në fakt, kjo ishte pyetja ime e partë për këtë fazë të dytë të debatit. A ishte sprova e balkonit ajo që tregoi se opozita nuk e kaloi dot të sprovë dhe duke se ka reduktuar gjithë aktivitetin në solidaritet dhe mbështetje Sali Berishës në këtë betejë me drejtsinë? Dhe a mund të jetë opozita sot vetëm kaq në kushtet e ndërlikuara ku është rithemelimi sot? Po nisja kjo e fundit, sigurisht opozita nuk mund të jetë vetëm kaq, se po të jetë vetëm kaq nuk ka ndikim. Edhe në politik kanë të bëjnë numrat, mbështetja që ti ke. Edhe në analizën e mbështetjes, nëse do të ribëjmë një retrospektiv që nga po i themi, dy vjeçarën e fundit, duket që kurba është rëndëse. Shtoj kësaj edhe statistikat e, po i themi, të besueshme ose pothuajse të besueshme të Instat që 1 milion shqiptar kanë ikur gjatë tyre 10 viteve, edhe bëj llogarinë që 80-90% e tyre nuk është se janë kanë ikur mbështetjes të qeverisë, po i themi. Dhe të tregon që ka një, domethënë ka një lloj të kurrit të mbështetjes të opozitës, edhe domethënë është shumë e thjeshtë të gjykosh të thua që duhen forma të tjera ose duhen bërë gjëra të tjera, por i gjithë problemi tani është rreth fatit të Zotit Berisha. Dhe në këtë çështje si dhe në çështjet e tjera të mëdha, ne kemi si shoqëri, po i themi, kemi filluar një histori shumë interesante, është që bëjmë njëherë disa gjyqje përpara se të bëhet gjyqje penal. Bëhet gjyqje mediatik, bëhet gjyqje politik, bëhet gjyqje Facebookut, bëhet gjyqje opinionit publik dhe në fund fare ngelet gjyqje penal. Por ndërkohë kjo titullon dhe duket shumë penalizuese për këtë pjesë të opozitës. Nuk është fjalë vetëm thjesht për opozitën, por flasim për rezultatet finale. Po flasim për atë që përmendi zoti Pollosh që parë, domethënë po flasim për drejtsinë. Edhe gabimi i dytë që bëjmë është që vendos shenjë barazim midis SPAK-ut dhe drejtësisë. SPAK-u nuk është drejtësia, SPAK-u është akuza. Shqipëria ka nevojë tashmë për figurën e gjyqtarit me integritet. Që ti të kesh një gjyqtar me integritet, i cili garanton rregullat barabarta loje në sallën e gjyqit midis akuzës dhe mbrojtjes. Këtë gjë ne ende nuk po e shohim. E dyta, me që jemi tek çështjet e rëndësishme dhe që nuk mundemi t'i kalojmë, ka të bëjë me qartësinë. Zoti Pollo përmendi 100 faqe të lexuara, po unë po të përmend një çështje të komplikuar, të ngatruar, do të them komplekse siç i thon këta, si me Gonigal. Një agent i FBI i përzier me një kryeministër, me një president, me një deputet që thotë do mbrasi presidenti, me një oligark rus, me ku diun, prokuror federal. Prokuror federal me lobus, me lidhje me Kinën, pra një çështje që dhe Netflixin ka kaq shumë të zhvilluar fantazinë. Por u deshën vetëm 5 minuta për të lexuar 3 faqe të prokurorëve për të kuptuar çka ka ndodhur. Pra po thoni pse duheshin 100 faqe për Berishën, i cili vjen pas 3 vitesh të jetë në hetim? Nuk ka si problem, bëj 1000 faqe, 10000, por në kuptimin e komunikimit publik i jep 3 faqe, jo vetëm për Berishën, por për çdo çështje të rëndësishme, thon çfarë është bërë, çfarë dëmi, kush ka përfituar, cili është ligji i thyer. Kaq është ajo çfarë kërkon, si thua, ta informosh opinionin publik, të mos kalojë me spekulime.